あ、笑ってない。That person they did Jesus and me said me Arthur. Shumë të bekuar ma të atë vezë, mirë si keni ardhur. Ta kim të së diljas, për të adhuruar dhe për të ndarë së bashku. Fjallën e përëndisë tonë. Shumë bekime juve, Zotë ju bekoft, Zotë ju ruajt në mbrot. Shumë bekime ju ma të atë vezë që jeni këtu dhe shumë bekime ma të atë vezë që në ndekin live. Për shëndetit gjithve dhe mirë se takojmi. Atëherë për parë se të fillojmë me mesajin që përëndia në ka vendosur në zemër sot e da fillojmë më shlu si kurse edhe e fillojmë me lutje në del që Zotin Jezus Krisht në ka tënë dhe për të kërkuar jakosisht edhe prezencën e Zotit tonë dhe mbushje me krymë dhe lejtimin e ti. A ti ju që në që jë ushim të rëtë të rëjt artë në të rria jo për lupë punë e ty në tokë si në qilë. Bukën e përdiqme në jepë sot. Në i falti pa e tona si që a pali ne, petorve tanë. Dhe mos në lijo të bijem dhe të ndim, po në shpëto me i ligu. Sepse e jo të jashtë të zotë, më rëdria, fuqia dhe lagria për jetë. O atë, falemderi për të kotë më rëkuash në gjëtjeke për gati për ne. Falemderi për gjithë dëzimin tanë, falemderi për hirin për favore për bekimet e tua, pinore falemderi për dashuri. O atë, kemi ka shumë nevojë për prezencën tënde në çdo kohë. Uftoj sot prezencën tënde. Dhe uftoj në ushën me frymën tënde të shenjtë, ta besoj të kohë. Ty, o Zot i madh, ta përdorë shtitë, për fuqinë dhe për lavdin tënde dhe na forcën se cilit, për të dhënë mesazhin që zemra e gjithë se cilit ka ardhur për të dëgjuar sot. Drejtoj të kohë, Zot i madh, për lavdin tënde. Të jemë në frymën dhe në të vërtetën tënde. Beko çdo motër dhe çdo vëlla që është prezente këtu. Beko çdo motër dhe çdo vëlla që është duke ndjekur live kudo ku është së bashku me familjen dhe me shtëpitë e tyre. Dhe ti je me ne, o Zot, sepse ti na ke premtuar kur 2-3 veta mblidhen e me ti, unë jam me ju. Dhe ti je me ne, o Zot, dhe ne ja ku jemi mbledhur këtu dhe po kështu në live. Dhe familjet madhe që ti ësot e ke ndërtuar dhe në shëritë të ndë, që është bekuar dhe përduhtuar për jetë dhe në Jezus Krishtin. Amen. Amen. Shumë bekime motra dhe leze dhe rati sot e për të kohë të mrekuar shumë. Atër tema për cilën në plasim sot, është një teme cila në fakt flitet shumë për të, flitet vazhdimisht për të, me gjitha të sa do që në veprasim, përsëri është shumë pak. Përsëri është shumë pak. Përsëri kemi nevojë të flasim, të flasim, të flasim. Dhe të thellojmë në të, të studiojmë dhe të zotrojmë. Dhe do të flasim sot për dashurinë e Perëndisë. Dhe ashtu si për sot Zoti do të na drejtoj për ta mësuar se çfarë është dhe se si është dashuri. Që edhe neve të përshihemi në këtë dashuri dhe të jetojmë me këtë dashuri dhe në këtë dashuri dhe për këtë dashuri që Zoti ka vendosur në ne. Zoti na ka premtuar dhe fjala e tij është besnike. Ju dua me një dashuri të përjetshme. Dhe kjo është siguria. Zoti na don ato, na do gjithmonë. Dhe kjo është siguri për ne. Që Zoti është kudo herë. Pra ne është me dashurinë e tij. Është me fjali që na e besim, na e shpresë, na e sigurin. Të gjoni 13, 34 dhe në pas 35, soti, ujën pra Jezus Krisht e tha, po ju lë një urdërim, ju lë një urdërim të ri, ta doni njëri tjetrin, si që ju kam dashur, edhe unë juve, dhe kësaj do të njojnë që ju jeni dishepujt e mi. Dhe Zotë e tha, ky është urdhër pra. Ta doni njëri tjetrin, ashtu si që kam dashur edhe unë juve. Dhe se rishkur e pyetën cilat janë urdhërimet më të mëdha, tek Marku 12:30 dhe 31, e se rishkë lexojmë urdhërimi i parë, duaje Zotin me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë mendjen dhe me gjithë forcën tënde, dhe duaje të afërmin si veten tënde.
Në përsërinë të treja pak raste, ne filloj me të njëjtën folje, duaj, duaje. Ky është, pra, urdhri, dhe folja motra dhe vlezër është në mënyrën urdhërore. Ky është urdhër, nuk është diçka që mundesh ta bësh apo nuk mundesh ta bësh si të tjerë thana. Nuk është diçka që ti mund ta zëvendësosh me diçka tjetër dhe nëse nuk e bën. Po ky është urdhër. Duaje, duaje, Zotin të parin me gjithë forcën tënde dhe pasaj duaje dhe të afërmin si vetën tënde. Sepse kushdo kush e ka njohur Perëndinë di që Perëndia është dashuri. Dhe kushdo që ka dashuri, Perëndia është në të. Lati Zotin që Zotin ato dhe në ndëzohë në përmi tjales e ti. Amen. Në kushtu të gjoni 4.15, Jezusi thot, nëse më doni mua, zbatoni urdhrimet e mia. Ne shpesh e drejtohemi Zotit, me fjallë të bukra, me fjallë dashurie, me fjallë nga zemra, të dua, Zotin të dua, po Zotit thot, nëse më doni, zbatoni urdhrimet. Aty shfaqet gjithë dashuria që neve kemi, për Zotin ton në të vërtetë. Është ka që thellë dashuria për ta kuptuar, por është ka që bukur për ta marrë dhe për ta dhënë, sepse japim atë që ne marrim pa kursim nga Zoti ynë. Dashuria është bukur kur ti i shkon me një fjalë gëzimi, me një fjalë dashurie, dhe ne do mundohemi që sot të kuptojmë si është kjo dashuri. Në mënyrë që të duam edhe ne siç na do Perëndia, siç Perëndia do që neve të duam. Duke ndjekur kështu dhe urdhërimet që Zoti Jezus Krisht na dha. Sepse ne atë përditshmën tonë, ne përpiqemi, ne mundohemi dhe ne synojmë të përsosemi. Ne synojmë të shenjtërohemi, kjo është kërkesa dhe lutja që ne bëjmë vazhdimisht. Zoti tonë të jemi në perëndishmëri, edhe të ecim drejt përsosjes, drejt shenjtërimit. Por motrat e vlezër ajo që na çon drejt përsosjes, drejt shenjtërimit, është pikërisht dashuria. Dashuria do të na çojë drejt përsosjes, drejt shenjtërimit. Sepse ajo na bën të harrojmë veten tonë dhe të kuptojmë gjithë thellësinë. Ai sa ne mundemi ta zbulojmë sa kemi, sa jemi në këtë jetë, dhe thellësinë plot pasaj kur ti jemi dhe gjithë përmasat e plota të kësaj dashurie, kur jemi tërësisht pasaj në prezencën e Atit tonë, prezencën e Zotit tonë. Sepse prej dashurisë ne jemi krijuar. Me këtë dashuri të Perëndisë ne jetojmë. Kjo dashuria e Tij ne marrim frymë, zgjohemi çdo ditë sepse na do. Na do, na ruan dhe na mbron në gjitha udhët tona, ne dhe familjet tona. Dhe në fund të krahët e dashurisë të Perëndisë ne edhe dorëzohemi. Sepse Zoti thotë, po ja, tre janë tani: besimi, shpresa dhe dashuria. Por në fund, ku gjithçka do të përmbushet, kur Jeruzalemi i ri do të zbresë, do të shfaqet, do të bëhet i ditur, atëherë besimi do të përmbushet. Dhe shpresa po ashtu, sepse diçka që ti e shikon, e ke nevojë ta shpresosh më, sepse është realizuar dhe është e përmbushur. Por ajo çfarë do ngelet, ajo çfarë do mbetet, është dashuria e Perëndisë. Është dashuria e Perëndisë. Ta e për gjitha ndjenja e tjera shuhen, ajo që mbetet, është dashuria dhe ne përgatitemi pikërisht për këtë gjë. Që në gjënjen tonë, gjithë shka në tonë, të ketë vetëm dashuri. Të ketë vetëm dashuri. Amen. Për ta marrë si një shembull nga jeta jone e përditshme, pra, neve të gjithë vezi presim kohën të bashkojemi me Atin në prezencën e Tij, aty ku ka vetëm dashuri. Por të qenurit në prezencën e Atit ka kushtet e veta.
tje thamë, janë shuar të gjitha ndjenja dhe është vetëm dashuria. Dhe kushdo që dëshiron dhe aspiron të putet, në atë mbretëri, duhet pikërisht të plotësoj ato kusht. Dhe me në jetën tonë përditshme po marrim një shembull, për shembull me qenëse shumë në motë të kohë, për të shkuar dhe për të studiuar në Gjermani. Që të shkosh, të futesh në Gjermani, së pari duhet japësh një provim për gjuhën, që ti e zotëron dhe këtë drejtën të futesh në kurant. Edhe për të futur në mbretërinë e Atit, do të flasësh gjuhën e dashurisë. Amen. Nëse nuk e njeh atë gjuhë, nëse nuk e zotëron atë gjuhë, atë nuk ka vend. Sepse atje vetëm dashuri ka. Vetëm dashuri si dashuria e Atit. Ndaj, nëse nuk e njeh atë dashurinë, nëse ti nuk e zotëron këtë gjuhë pra të dashurisë, atëherë nuk ka vend atje. Ndaj dhe ne sa jemi këtu, përpiqemi çdo ditë. Për ne, kjo gjë është e pamundur. Por për Zotin nuk ka asgjë të pamundur. Ku ne jemi me Zotin, kur ne kërkojmë Zotin në të gjitha udhët tona, për Zotin nuk ka asnjë gjë të pamundur. Amen. Që ne të mbushemi me këtë dashuri, të vishemi nga kjo dashuri, edhe të ngjajmë Zotin tonë Perëndis në këtë dashuri që ai ka për ne. E këtë dashuri që i ka, në i gjithë krijimit të ti. Amen, amen. Kur Jezusin e pyetën në lidhje me Mojsiun, a ju tha farisejve, unë nuk kam ardhur këtu për ta anulluar ligjin. Unë kam ardhur këtu për ta përmbushur atë. Pra, dhe me herët Zoti nga ka thënë në bëjmë fjallës e ti, që beslidhja që ishte me herët në kone Mojsiut, nuk pra që që e tash me beslidhja e vjetër, nuk ishte e përsosur. Po të ishte e përsosur, nuk do të kishte nevoj për një beslidhje të re. Por tash në ne në Jezus Krisht, ne jetojmë në një beslidhje të re, cila jo vetëm është e përsosur, por është edhe e përjetshme. Amen. Po çfarë ishte ajo çfarë nuk e përmbushte beslidhjen e Mojsiut, pra beslidhjen e vjetër? Çfarë ishte diçka që nuk plotësohej? Në atë beslidhje ne kemi gjysmën e gjërave, dhe nuk kemi gjysmën e tjetër për të kuptuar tërë plotën, për të kuptuar gjithë çka. Dhe Zoti ynë Jezus Krishti tha, ju e dini që etërve tuaj u që thënë, duajeni mikun dhe urreni armikun. Por unë po ju them, thot Zoti, duajeni armikun tuaj, bekojeni, bekoni ata që mallkojnë, u bëni të mira atyre që urrejnë, dhe lutuni për ata që ju trajtojnë keq, apo ju përndjekin. Amen. Amen. Një këtë dhe lezër. Kjo është përmbushja e ligje që arjet në përmjet. Jezus Krishti beslidhjes e ti të re që në afroj që se cili si një model për rrugën në cilën e duhet të ecim. Ju e dini se të etërve tuaj që e thënë sy për sy e dhëmë për dhëmë, por unë ju themë, nëse dikush i godet në faqe, ktheheni edhe në faqen tjetër. Nëse dikush ju merr tunikën tuaj, jepjani edhe mantelin. Nëse dikush ju detyron të bëni një milje, bëni dy me të. Dhe kjo është përmbushje pra e gjithçkaje, atë pjesë që neve e majnë tash në të plotë në përmjet veprës e Jezus Krishtit, në të beslidhje të re, që ai na ofroi që është e përsosur në gjithçka, e cila është dashuri dhe flet dashuri në gjithçka. Amen.
your soul to me. Let the dashly, the motion in the dashly, the drama toss in me. Nga gjithan dingat e tira, që zën vënd me ne, nga dingat nga frymrat që nuk janë prej Perëndis, nga dingat që janë egoizmi, inati, zemërimi, ti lejnë, ti rëzojnë të gjitha të qanë ato, se mi ti vendosin po shkëmve tona, por mirë ti dëbojnë fare, ti dëbojnë të gjitha dingat e gjukimit, dingat e akmarjes, dingat e kundërbënjes, dhe le të mbushim dhe t'i japim liri të plot në veten tonë vetëm dhe vetëm dashuris. Le të lejojmë që dashuria na udhëheq në gjitha udhët tona, sepse ajo do t'na përsos nga dita në ditë, ajo na shenjtëron nga dita në ditë. Kjo në fakt është betejë jonë. Të duam dhe të duam dhe vetëm të duam dhe të mos e lejmë asë njerë zjarin e kësaj dashurie të mpaket apo të shuhet në ne. Dhe t'ja lejmë gjitha beteja tona për te kësaj Zotit, të gjitha gjykimet, të gjitha amendësimet, të gjitha akmarje tona, le t'ja lejmë Zotit dhe neve vetëm të duam. Dhe t'ja kjo beteja jonë të duam në çdo lloj situate, ashtu si kurse Zotit nga ka thënë, nëse të lodhejt, atë të gojë dhe faqen tjetër. Gjykimi takon Zotit. Ne vetë lutemi, pra edhe pra ta me lutemi për çdo kënd që cilët keq me ne. Por Zotin e ka thënë gjitha, ju me gëzohëni, ku ju trajtojnë keq për emrin tim, për shkakun tim. Ju gëzohëni. Sepse kush do shumë, i falet shumë, thot Zotin. Dhe dhe nëse me kate tue do t'ishin sa një malë, dashuria juaj do t'i fshin të dhe gjitha. Pra, mjafton dashuria që neve t'a japim pa kursim si kurse Zotin a je. Edhe, ashtu si që neve duam, edhe Zoti na do. Po si duhet të duam atëherë? Të duash është dhe ky një mësim më vete. Edhe kjo është një zotësi, pra, që ti, që çdo kush për nesh, e merë dhe ushtrohemi nga dita në ditë. Nga dita në ditë për të zotëruar të gjitha ato ndjenja që i kundërvijen brenda nesh, dashurisë. Dhe gjitha ta zëra të brandëshëm, zëra i natë, jakmarje, zemërimi që vinë, brenda nesh që kërkojnë të marim fronin dashurisë tonë. Duhet t'i lidhin në më të paktën që zërë tyre të mos të gjohet, por në fund pasaj duhet t'i dëbojmë që të mos kemë dhe në të fare. Dhe kjo nuk vinë brenda një ditë pa diskutim. Por duke ecu me Zotin qdo ditë, duke drejtuar me Zotin, Zotin a ka premtuar, sepse Zotin a ka thirrur për të dashur, ashtu si kurse ai do. Po si është kjo dashuria të që neve të mundemi ta kuptojmë, të fellohemi, vërtet ta mësojmë të dashuri, ta zotrojmë të dashuri. Për këta ne do lexojmë tek një Korintasve, vargu atë një Korintasve kapitulli 13, jetë duke filluar nga vargu 4. Dashuria është zemërgjerë, plot mirësi. Dashuria nuk ka cili, nuk rekoset, nuk fyhet, nuk sillet në mënyrë të pahishme, nuk kërkon të saja, nuk pesmatohet, nuk llogarit keqen, nuk gëzohet për padrejtsin, por gëzohet me të vërtetën, i duron të gjitha, i beson të gjitha, i shpreson të gjitha, mban çdo gjë. Dashuria nuk bie poshtë kur, por profeci do të shuhen, gjuhët do të pushojnë dhe njohuria do të shuhet, sepse ne njohim pjesërisht dhe profetizojmë pjesërisht. Por kur të vijë për sosmëria, atëherë ajo që është e pjesshme do të shuhet dhe vazhdojmë poshtë, sepse ne tani ne shohim si në pasqyrë në mënyrë të errët, por atëherë do të shohim faqe për faqe. Ta shtinjo pjesërisht, kurse atëherë do të njohë thellë, ashtu si kurse njëhem, por tani mbetet besimi, shpresa, dashuria. Nga këto të trija, po me e mavja ndërto,
është dashuria. Pra, por ta një mbete, besimi, shpresa, dashuria, këto dhe të ja. Dhe në fund, nga të gjitha, pra, dhe ndërto me madhja, është dashuria. Amen. Sepse edhe se kur të kishit besim, të lëbistit një madhë nga vëndi, thotë Zoti, por nuk keni dashuri, asgjë, nuk blenja e patë dhe besimi e fort. Po këto nuk e bërë me dashurin që Zoti ka dhenë, ja pra se jo nuk blenë. Sepse në fund, gjithë shka do të përmbushe të dashuria. Por ajo që ka unë do t'i në shoja dhe që Zoti me ka folur gjatë gjithë kësa jave, nësa me lezua tërë të cilësi që ka dashuria, pra se si është dashuria, dhe Zoti në mëson, unë do të përqëndroj vetën dhe një nga këto pjesë. Nuk kërkon të sajat. Dashuria nuk kërkon të sajat. Dhe Zoti në fona, mos kërkoni. Ishtë një dorë nga egoja, ishtë një dorë nga të që ju me ndodhën se i takon pak shumë mirë si Zoti në ka dhenë. Përse një gjithë shka është durat, është hirë, është favor, është bekim në Zoti. Ne i marim si të veqema dhe themi janë të mija. Po fakt Zoti ndërtonë në ne. Zoti thot ishtë një dorë nga të gjitha, pra nuk kërkom të sajat. Modeli i vërtetë është Zoti hynë, Jezus Krisht, o që dorë nga froni ti i brendisë. Erdi do këthuje në mishin e ju dhe jetoj si ne. I pa më kam. I ka lujtë gjithë ditët këtu mes nesh. Dhe asë njërë nuk dilte të thoshte, ja, unë jam. Përëndi hapën i për para meje. Por që e shërbëtor, dhe i qdo kujtë. Por i lau kam dhe të shepive. Por shëroj, ku do ku ishte. Dhe asë njërë nuk më bajtë fort. Mas fronit të ti. Amen. Edhe kur ishte në situatat e vështira, se ishte i asë njëherë, nuk ju rikëthyve të gjitha atributeve që i ka si Zotë, si Perëndi. A nuk mundet i kërkojun ati tim që të më dërgoj legionet e tëra engjesh. A i e din të gjë? Por asë njëherë dhe asë një qasë të vetëm nuk u mbajtë pas pushtetit, autoritetit dhe pozitës të ti. I la të gjitha dhe erdi për të përmbushur vullnetin e atit. La në fakt edhe vullnetin e ti me njanë. A ishte me vullnetin e ti të lirë kur erdi, por e la me njanë dhe në gjithë shka vendosi vullnetin e atit. Dhe përse e bërë gjithë një, të të shikojmë në e vijim. Dhe Zotë e thotë, pra, dashuria nuk kërkon të sajat. A ishte, pra, zbriti nga afroni përëndis, për të qëndruar mes nesh, mes njës për të marrë më katin e kësaj bote, i përsosur i patë mbetë. Dhe asë njërë nuk i përmëndi, pra, gjitha pozitat e ti. Dërsa ne si njerës, me gjithë se dimi që jemi thije bari, jemi aqë të brisht, jemi pluhur, që kemi ardhur në katarë në këtë botë, në këtë botë plot me mëkate, ne nuk ngurojmë t'i themi njëri tjetrit, ma ke borç, ma bërë borç, a i ma bërë i borç, të gjë. Duke kërkuar tonat në shto moment. Ne që jemi lindur në të botë dhe nuk jemi të përsosën edhe mundohemi të qëngërojemi të përsosëmi me dashurin e Perëndis gjithmonë, por ne nuk jemi të përsosur. Ne që dim shumë mirë ka që ledhë nga bojmë dhe njerë gjithë, nga bojmë dhe me njerëzitanë në të afërt, me thëmijën, me prindin. Ne që dim shumë mirë që ngrim zërin thëmijë sonë, ja këthejnë fjallën prindit tonë, me gjithë se i duëm, ne ve fare letë kur doherë kur dikush në e bënë borç, ne ve i themi, ma bërë borç tu, ma bërë borç aty dhe kërkojmë, dhe kërkojmë tonat, dhe ngrejmë zërin. Zotë e thotë, dashuria nuk kërkojmë të sajat,
Të foli kesh t'i kush, të gjenjeju, të mashtroj, fale, zoti, të mankoj, bekoje. Munde gjithmon të keqen me të mirën. I dhe diçka, mos prit, t'a japin brash, mos i mban sy të kaj që t'i kthej. Si kur se thamë në herë, të kërkoj tunikën, pra të kërkoj gjaketën, jepi dhe mantelin, jepi dhe palton, dhe të kërkoj të bësh një milje, dojë dy me të. Të shkeli, të rëzoj, të plagosi, të vodhi, të vrau, të shau, të goditi, bekoj. Mos ju kthe, bekoj. Lutu për ta dhe mos i kthe. Mos e kërko të ndën pra, mos vrapo për të marë të ndën. Mos e kërko të vendosë shti të drejtën të ndën. Hidor, të përshtyhu, të rahu, të poshtëroj, të përbuzi, u tal me ty. Lutu, mos i kthe, lutu. Lutë për të dhe bekoja. Mos e kërko të ndën, mos u kthe pas. Mos kërko ti shpagimin, lare Zotë. Zotit i përket shpagimi, Zotit i përket gjykimi, Zotit i përket hakmarja. Dhe Zotit vepro në mënyrë më të përsosur në kohën e dur. A i është gjithë diqmi, gjithë pushtetqmi. A i ka në dorë të gjitha. Ka të djesh në të sot, në të nesë, në të shën e dhe nuk e kemi në mëndi akoma se kemi mënduar. A e di ku jemi ne, ku janë armiqë tanë, ata që thurin malkime për ne, a e di ku shlutet kundra nesh. Ne dhe asë të kemi pse ti di fare. Ne i bekojmë të gjithë, edhe ata që ne kanë bërë borqë, që ne dhe mendojmë pra që ne kanë bërë borqë. Për në fakt, asje fjallë nuk duhet të figuroj në ne, sepse ne kujtojmë borqin tjetit. Pra val, a jemi të përsosur në dhe? Po ne, a jemi borqin dhe të tjerve? A kemi ngritur zërin edhe? Të tjerve? Po margjën më të thjeshta, ti grejmë zërin, ti mos bindemi, ti mos i respektojmë. I momenti caktuar kemi folur keq, kemi folur mbrapsht, na shpëtoj një gënjeshtër, asë gjysë se tek. Pra ne dim shumë që jemi fije bari, ne jemi plukur, por nga nga tjetër, neve vrapojmë. Për Zotit thot, mos e kërko të drejtën të ndërve. Dashuria është e tillë pra, mos e kërko të sajën, pra dashuria nuk e kërko të sajën. Pa e Zotit nga ka premtuar, ti lutë për ta dhe unë, do të ndesë, të njitë ndesë në kokën e tyre. Por nga s'ka të, nuk e kërkojmë pra një shtamë. E sërish për sërish vetëm lutemi, pjesa tjetër i takon, i takon Zotit që të shka, pjesa tjetër. Ne duhet që në mëndjen dhe në zemrën tonë, gjithë qënjen tonë, të kemi vetëm dashurin. A është një betej, po është një betej. Nuk ka rjet për një dit, por këndaj jemi të thiru, këndaj kemi një uftim. Këndaj kemi një uftim të tërë me Zotit, që dhe isa kur bilë momenti të bashkojmi me të, dhe jemi të jemi të jasi është dashuri. Sigur se është dashuri e Zotit, sepse atje dashurin të takojmë, atje nësaj dashuris, nësaj dashuris të njemi që këtu, por atje në mërtirin antit vetëm dashuri ka. Përndaj në duhet të zotërojim, vërtet pra ju vetëm të njohim, ashtu sigur se njët një gju, po të zotërojim, në gjithë qka që për neve bëjmë. Një mëndje mishin, duke parë të gjitha këto që për neve thamë, deri të shi. Do fillon të dhe të vendon të poprit pak. Karlo, pse kjo është dëshuri? Mua të më përshty dhe unë të le. Të më godas mua dhe unë të le. Pritje. A i më bëri borë që unë mos a kërkoj time. Ose shkoj nga pas, mos a vendos
din dit în timp, da? Mă stați să o înderi în timp, da? Păi eu mă, ce fac eu dașuri? Ce fac eu dașuri, știu? Păi eu mi-am de nămiș. Tot a fost după eu ce ca dașuri e mar. Eu să știm dașuri e ziuar. Eu trei eu ca pra, ce tot șchelin. Të përbuzit, të poshtrojnë, të shajnë, të tia, ty dhe nuk i thehesht. Po që ka kjo dashuri kështu? Sarita kuptoj që ka një dashuri e mar. Një dashuri budalaqe, jo e s'juar. Do të lenë kam ty, do të bëjnë qëpar të duha dhe ti të mos u thehesht atyre. Po ja, ja po e duroj të vetja ime. Dhe vetja ime po besi, po tek fëmija. Më prejken fëmijën tim, të përbusin fëmijën tim. Jo, të fëmija nuk e duroj. Por, a i duroj sot yn? Po ati yn, e duroj të fëmija e ti. A i duroj ati të fëmija e ti. Dhe Zotin a kujton, gjithmon urdhrimet e ti. Nuk na dha urdhrime të vështira, nuk na dha urdhrime të egra, po na tha duaj, duaj, duaj. Dhe gjitha urdhrimet me cilat neve hapëm pa, pra fillimin e fjales, Zotin e urdhëron, të duaj Zotin, dhe pasaj, të duaj Zotin me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë mendje, me gjithë qenie tënde, pra me gjithë shka tënde. Ta duam Zotin dhe duam të afërmin. Ky është pra urdhrimi. Ta doni njëri tjetrin, sikurse edhe unë ju kam dashur. Dhe është urdhër sërish. Nuk ka njësi tjetër, është vetëm urdhër duaje, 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 duaje. Nga fillimi deri në fund, është urdhër. Dhe gjitha të tjera, Zotin ka thënë, milini mua. Milini mua. Gjykimet, shpagimet, vendosjen e drejtësisë, apo marrjen e hakut për në përkambjen tuaj. Dhe është kurse po thoshim, pra, njëzit, pra, të gjitha ta që rire nga mendja në mish, nuk e kuptojnë këtë dashuri, dhe thonë, pra kjo është një dashuri e marë. Po, e marë është. Por është dashuri e Perëndisë. Është e marë. Është e vërtetë, është e marë. A nuk është e marë që dashuria e deshja kështë në botën, sa dha birin e vetën lindur, që ku shdoj që besonë të, të mos unë basë për të këtë jetë për jetëshme. A nuk është e marë kjo? Që të gjitha ta që i sulën dhe i kundërdhijen Perëndisë, se Perëndia është gjithmonë dashuri. E tilë është dashuri e Perëndisë, që nuk të flakë kur. Nuk të hedhë kur tutje, nuk të shkelë kur, nuk të përzë kur. Nuk të këthenë kur izin kur. Jo vetë maqë. Por është e dashuri e për jetëshme. Ishtë dashuri që i e pjetë përjetëshme. Dësa ne i ofrojemi ati ton plot me nga kesat, me mëkatë, me fajt, me palsit, me poshtërsit tona, me bartra tona, me zgjyra tona. A i në falë, jo vetëm në falë, në bekon me dhurat të jetës e përjetëshme. Ne shkoj me mëkatët, a i në e jetën dhe jetë të përjetëshme. Dhe jo vetëm kaqë. A i edhe thot, nuk do t'i kujtoj kur. Dhe nuk do t'i kujtoj kur në katët e tua. A i i përsosuri në gjithë shka. Kjo është për dashuria e bartë. Që është vetëm dashuri në gjithë shka. Nga fillimi deri në fund. Në mundet të vazhdojmë të flasim pa përmësisht për dashurin. Është ka që thejnë dhe ne duhet ta njohim mirë
ta sotrojnë. Këta fshasin në rjeshëm të gjupra në gjithë shka në veprime tona. Por Zotin a thot, të mos duani vetëm me fjalë dhe me gjuhë, por edhe me vepra dhe në të vërtetë. Dhe lëvdi Zotit, sepse vetë Zotit nuk na foli vetëm me fjalë dhe vetëm me gjuhë, por dashurinë e ti e bëri realitet me vepër, duke u kryqësuar në kryq. Dhe ndoshta mënyra më e mirë për kuptuar këtë dashuri të Perëndisë, për të fjalëve që neve flasim, për të fjalëve që themi, për që nga njerë është vështirë për të kuptuar, edhe për të bërë realitet, për të kaluar nga fjala në vepër, mënyra më e mirë është për të parë vetë veprën e Jezus Krishtit në kryq. Dhe mi atë thonë që vetëm të vinë një moment pra të përkëroni atë qastë. Nësa Jezus Krisht në shëgjithi, ati e në kryq, i ngritu në një tre kandësh i kështuar, i kështuar, i ngurur aty, i gjakosur, i rahur, i përbuzur, i vrar, duke marrë mëkatet e të gjithë, të gjithë aty që e rahën, e vranë, e poshtruan, e përshtynë, e përbuzën, e shkelën. Të edhe aty i gërshduar me gjithësht, i patë me dhe nuk ka asë një mëkat. A i rri aty për të marrë mëkatin, e të gjithë atyre që e përbuzën, që po e persekutonin, që po e keqtrajtonin, për mëkatin atyre, për mëkatin e të gjithëve, për mëkatin e gjitha brezave, për mëkatin e gjithë brezave, a e rinjë aty, i gozhduar, në kryq, dhe din të shumë mirë, që në kryq ishte, për mëkatin e të gjithë atyre, edhe të gjithë brezave që do të vinin më pas. Dhe ndërsa i ngre kokën dhe shikon për qark, i gozhduar si qesht, shikon njerëzi që vazhdojnë, e talin, e përbuzin, e përshtyjnë, e poshërojnë, e shajnë nga largë, i gjuajnë, i kërkon ujë dhe japin uthull, i rrimër dalë poshti i henat, i marin tunikën edhe e coptojnë dhe ndajnë në pjesë dhe bëjnë shortë. Ti e di që e aty lartë, ti e për mëkatin e të gjithë dhe atyre. Ti i shikojnë të gjithë talën e ty për bukë të përbuzit. Ti e di që e aty për mëkatin që ata të mos desin, por të keni jetë për jetëshme dhe për emerti në kry gjithë mëkatin e tyre. E ti i shikojnë të gjithë. Ti i shikojnë se si të përbuzit. Dhe si të poshtrojnë. Dhe ti i rri aty, me gjithë se ti e di ata nuk e din, por ti e di që i aty dhe ti po vdes, që ata të mos vdesin. Jo vetëm ata, po gjithë brezën që vinë, ata të mos vdesin as kush që besonë ty, por të këtë jetë për jetëshme, ti e di këtë gjë. Ti e di këtë gjë. Dhe i shikonë të gjithë. Shikonë ata dhe shikonë dhe gjithë brezën, dhe këtë bosë që talet me ty akoma. Ti e shikonë. Dhe si një qenjë, i patë në metë, që shkonë në thertore, pa asë një fjallë, ti nuk e asë një fjallë në tyre, ti shikonë të gjithë. Ata talen të përbuzin, ma dje të shpojnë, a thua si kurse si ai qenjë që është në hel i pjekur, ai qenjë i sakrificës, ku njerëzit të fusin piruni dhe duan të adin, a shpjekur apo jo. E të fusin edhe piruni dhe të fusin edhe sfurkun. E ti vetëm i shikoni. Nuk e asë edhe një fjallë për ta. O
por ver un greco con la la sua oa fali se nu din spain oa nam sotto dua do ti na ta vertet tanda na prima tanda oa oa nos vra poi cur Lembra de Jesus Cristo, da sua vida, ti eu sou tu em Jesus Cristo, dara. Do mosca coi mas em rei, donan, da nossa indiscate. Da buxa da dachuri, se você quer o dachuri, este dona fiel, de ti. Oh, que obra, que me nevoi para te dachuri. Ce-o specuă la părerea tua, prietene, mă te iubesc, scrie O, sunt, mă rog, la părerea tine, ce-o specuă la părerea tua, prietene. Pra, mă de bine, Amen. Am unde te netcă cu în tona ta și? Am unde vreau poi, po ce am tot fi tonii, mă pot ageni în tona? Până vreau poi între geni pe rândin. Amen. Avrà poi te gei per andare. Lei adesso è per sentita. Nell'ultimo pra. C'è per andare a Krishna e a te da shuri. C'è letta mie, pie, pie, da non si con. E adesso è per sentita. Ne iemi le luctu, da iemi te spatuar. Por a te iasca ca shum to humbur. A te iasca ca shum ce vazhdojm pra. Nuk e kuptojnë sakrificën e Zotit tonë, dhuratën, detalën, mendin e Zotit tonë. Dhe Zotit po të fali të gjithë. O a fali sepse nuk dini shperin. Sepse nuk dini që a ishte në kryqë për kryqë për mëkatët e gjithë të cilë që ata të mos disnin. Që asje prej atyre dhe asin që do vinë në pasë, që beson e emin e ti të mos desë. Po ta nuk e dinim, da ta nuk e din edhe sot, dhe sot ka ti jashtë, endi njërës, që nga padia, si kurse Zotit thot, po plinë des nga padituria. Po le ati Zotit, Zotit nga ka bërë dritë, për të përquar dritën e ti, po do kënë jemi me të dashuri që nga ka dhenë në frynë dhe në të vërtetë, në vepra të vërteta. Zotit të nga drejtoj që dhe nga këto ambjente të dalim e të shkojmë aty ku janë të kumburit. Amen. Ashtu si kurse Jezus Krishti bëri. Ishtë atje në përsheshe, për jashtë, duke folur me njerëzit aty ku janë të kumburit. Dhe të lutemi që kjo të ndodhë që të gjithë ne të dalim sepse të korat janë të mbara dhe që të ledhur para shiu të fundit. Amen. Amen. Dhe të dalim në përsheshe me këtë dashuri që Zoti na ka dhënë. Le të lejmë janë të gjithë flamurët e kishave sepse ne jemi thirrur për mbretërinë e qiellit. Amen. Ne nuk luftojmë për të marrë, për të futur në dhomën e Zotit për ambjente të kishave, për në këtoj njerëzit për mretërin e qijive. Të bashkojmë të gjithë në atë që neve nga bashkon. Ajo që nga bashkon është ynorja, është emri Jezus Krisht. Ato që më në ndajnë dhe, e që nëse jemi edhe lajë dhe bëjë dhe për gjithë ata që ndjekin për fjallë, ato që në ndajnë janë mishërore. Ato që në ndajnë janë ato tonat, janë ato gardet, janë ato gjërat. Por Zoti e bërë shumë të thjeshtë. Zoti e bërë shumë të thjeshtë. Qose doni të quheni dishepuj të mi, të bathoni utrimet e mia dhe mbushuni me këtë dashuri, pra për kësaj dashurie. Shkoni dhe doni dishepuj në skajet e botës. Shpalli mbretëria e qiellit është afruar. Njerëzit të shpëtojnë dhe Zoti nuk tha, merrni Biblën, studiojeni nga fillimi deri në fund. Dhe kur ta keni studiuar shumë mirë, e janë edhe pasaj, dhe jep një implodim për të shpëtuar apo jo. Jo,
Isten shumë e thjesht, pra në një shpëtim tani të tuaj. Zotin më tha shkoni edhe dua të ologë këtu. Jo, isten shumë e thjesht. Shkoni dhe bëni të shekuj. Isten shumë e thjesht. Shpëtimi vjen nga këto fjalë, nga sakrifica që u kryen në kryq. Lepre dashurisë e perëndisë nga fillimi deri në fund. Me këto fjalë pra duhet edhe ne të bashkohemi në ato çfarë na pashon. E mos shikojmë gjitha ndasit e tjera që mund të krijohen. 1 za i vetëm, 1 kishe vetëm. Neve, lavdi Zotit. Zotit e ka bërë me ne, duke dalë, duke më gjullizuar. Jemi disa javë që e bëjmë, do të kishim filluar me herët, okej. Okay. Por dhe tani e shumë bukur. Por le ta dhe në zemër të shokujtë. Nëse ne themi të punojmë për mbretërinë e qiellit, apo të grumbullojmë thesare për mbretërinë e qiellit, ajo është. O grumbullojmë thesare kur unë gjelizohet dhe kur delë aty për të dhe lajmin e shpëtimit të tjerëzve, ajo është vërtet një grumbullim thesarësh të çmuar. Jo vetëm ai pa diskutim në çdo moment që fjala ndahet, po them, sidomos aty ku janë. Të umbrit, sepse ne vetë të antit Zotit jemi me motra dhe vedhë që mbaj njëri tjetrin, ne forcojmë njëri tjetrin, kur dikush ndjeti dobët, forcojt e tjetrin, ne mbaj njëri tjetrin, Zotin a ka thirur, për Zotin nuk a ka thirur, vetëm për kaq, ta shumë të tjerë, që Zotit nga përdojt. Le të dalim edhe të mbushim sheshe dhe të rasim emrin e Zotit, asë një emrë tjetër, le të ndajmë të gjitha ndasit e tjera t'i lejmë të rësojmë për tokë, sepse ka që thjesht është të shpallin shpëtimin dhe njerëzit të shpëtojnë në përmjet asaj fjale që Zoti nga ka dhënë. Asaj se që fa ndasit ka se si e kuptojnë njerë, apo tjetë fjale Perëndis, dhe to e që se cilit e ka i qëtë burimi. Të Zotit, thot, Zotit i bëkërkomi dhe të me gjeni, dhe i shumë të gjitha, dyshimet e zërë tona. Por le të dhemi fort e madhe të gjithë, të gjithë ata që janë të Krishtit në të vend, të dalim edhe, të dalim edhe të thrasim fuqishëm, mas një emër tjetër, mas një flamur tjetër, por vetëm me flamurin e Krishtit. Vetëm me flamurin e gjakut që vlonë në ne, me ata, dhe të bëjmë që kjo të ndodhë sa më shpejt. Amen. Me flamurin e Krishtit, me flamurin e dashurisë të sakrificës që ai dha, që bëri për ne, që çdo kush që beson atë të mos humbas, por të shpëtohet. Sepse Zoti thotë, nuk është në vullnetin tim që ndo kush të humbas, por që të gjithë të shpëtohet. Amen. Dhe ne i lutemi Zotit, e mbyllim këtë djalë me një lutje. Po, atë pari, falenderoj për kontë, të ndërë të më kuresh. Falenderoj për mesashën, falenderoj që ti na flet, ti na do, sot të madhe, ti do në të mirën tonë. Ti do, sot që neve të shkëlqejt. Ti do, sot të madhe, që ne të vishemi me të dashuria, sot ti do që ti të ndërohesh me ne. Falenderoj për sot të madhe, dhe sa ne të dozojmë ty o sot. Në mush me të dashuri të ndër të përsosur. Me gjitha cilësit që kjo dashuri i ka, sot madhe. Edhe me që se sot, unë thëlluam të kjo pjesë që të mos kërkojmë tonat, Zot, dhe e të realitet. Nga ne, kjo është e pa mundur, por me ty, gjithë shka është mundur, sepse ti na do, dhe ti na do, o Zotin Madh, të kemi dashurinë tënde. Ti na do që dhe ne të duam si ti, o Zotin Madh. Ndaj, asë njëherë mos të vrapoj për të gjetur të drejtën tonë. Të duam, në gjithë shka. Edhe gjithë shka tjetër, thalëm ty, Zot nga dhvish një tjetë në dhinjat e tjera, dhe nga vish plotë për plonë vetëm e dashurin të ndë. Dhe kjo dashurin o Zot vetë mësirë vetëm në fjallë, vetëm në gjuhë, por edhe në vepra, si që bërë ti o Zot i madhe në të vërtet. Në vepra dhe në të vërtet, si që bërë ti o Zot i madhe, i përsosur, i pa mëkat. I more mëkatat i në gjithë dhe nuk i ndritë një herë zërin. O Zot, falemderit për sakrificën të ndë. Tëri na duhet që të duam. Sepse, ishe tia i që dishe, por ti na ke dhe njetë për mjetë sakrificës të ndë dhe na ke dhe këtë urdërim. Të duam. O Zot, atë
të jemi shëmbullor në zbatimin e ti udhërimi në të vërtet në frymë në vepra o Zot. Edhe shpallim lajmin e mirë që njerëzit ta dëgjojnë dhe ta shpëtohen. Na beko Zoti madh të dhe forcojnë mbretërinë tënde në përmjet nesh, në përmjet bive dhe bia dhe të duhu doku ku ata janë. Na forco fort në këtë dashuri, në dashurin tënde të përsosur dhe të përjetëshme. Amen. Për lavdi tënde dhe vetëm dhe në emër të Jezus Krishti dhe Padre. Falenderoj që gjojnë lutjen tënde dhe plotësonë. Amen. Shumë falenderoj dhe shumë bekime. Kjo ishte me fjala që kishim për sot. Falenderoj të gjithëve ju që ishit pranishëm, shumë falenderoj të gjithëve ata që e ndoqët live, shumë bekime. Faleminderit shumë, zëllit Beko. Leje, s'ka problem se mu më njofi. Jam e shpisë dhe atje. Për shëndetje, zëllit ju Beko të gjithme. Faleminderit Zotit, faleminderit zëllit për fjallën, zëllit Tani, zëllit Beko. Nga marrë dhe me qesë, sepse si çdo fillim muaj, neve duam që të marrim gjakun e Krishtit. Edhe është ka shumë e rëndësishme. Gjithashtu unë duaj që ju të përshëndesni njëri tjetrin dhe të thoni mirë se erdhe në këtë muaj të bekuar. Ky është muaj nëntor, muaji nëntor, mirë se erdhe Zoti bekon, Zoti bekon. Dashuria e Zotit me ju, ne jemi një. Na mungojnë 2, se jemi 10, por na dushim 12 që të bëshim 12 dishepujt e Jezusit. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe Mirela, Kristina, Mariola, Lovlora, Vlora. Faleminderit Isaia, Isaia, faleminderit Satete. Përshëndetje Pastor Alketa. Çdo fillim muaj. Mirë se erdhe, këtë një majë, sa këtë të bekojë shumë. Kush ka lindur në muajin nëntor? Jo! Alda! Alda e ka vitë një nesër? Jo! Si jashtë një? Atere, në lutem, ulluni të gjithë edhe vetëm ata që në kanë ditë linje në nëntor, të rinë në këmë, se duham t'i bekojnë. Një kërë gjithë. Një kërë gjithë. Një kërë gjithë. Gjithë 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 gjithë. Kushe ka ditë linje në nëntor, duham t'a bekojnë. Një, unë e kam nga fërë. Po së hartë në nëntor. Kështu që unë dua për fërësime, dua Lulietën edhe Elisabetën që të vini këtu, edhe do lutemi për atë që kam vitinje në nëntor. Po, edhe për familjarët ta, në? Po, shumë e, ajde për marrë dhe familjarët. Mama ka evi. Do të abonatit. Dëmë dy zotit. Atere, do lutemi për gjitha ta që kanë ditë lindje në nëntor. Shqy që do filloj Luli, Elisabeta, pas ta e më për mbyll. Koca do ullën e pas e do bekojnë. Meri një verën edhe bukën, oke? Shqy që ju mund të qojnë i tani se do filloj Luli të do bekojnë për ju. Amen. Amen. Zot për në liti, jej madërishëm, jej laftishëm, Zot për rëndi falemderit. Me një zëtë fuqishëm dhe them të branqëm këto dit, o Zot, ati im i dashur, sepse më ke thëmë birë dhe një amia jote, si qërë është i lavdruar në jetjeve. Falemderit, Zot, për të kishë, për motra dhe dëlezri që janë këtu dhe në lutem, ne jemër të birit të në sot përëndi, e ati dashur. Ne bekojmë të gjithë të plezrit, motrat, familjarët, ahunit tanë, që ka ditë linje në zot, dhe i bekojmë fuqishëm përëndi dashur, që ata të jenë të lirë në ty.
të jenë të bekuar, Zot Perëndim, të kenë me bollëk çdo gjë, dritën tënde, një herë dashurinë tënde, zemrën tënde premishi, Zot Perëndim të butë, të dashur, sepse dashuria që ti jep ti Zot, nuk ta jep askush. Amen. Zot Perëndim, mbushi me dashurinë tënde, mbushi me dritën tënde, mbushi me pasurinë tënde, me zgjuarsinë tënde. Dhe me bardhësinë e zemrës tënde, Zot Perëndim, sepse si ti nuk ka askush në të botë. Dhe të gjithë duhet ta dinë, Zot Perëndim, që dashuria jote ndërvet si lumi pastër. Amen. Në vërrije dhe të çdo damarve të njerëzve tanë më të afër, Zot Perëndim, dhe të bijve të tu, çdo gjelizë trupit të Zot bijve të tu është dashuri, Zot Perëndim, është mirësi, është përulësi. Dhe të falemderi që më ke dhënë të përulësi, Zot Perëndim, që vi para teje dhe para shumë njerëzve, Zot, me një përulësi me një zemër të butë. Dhe më falë, Zot Perëndim, nëse ne bijet e tu her pasere mërzitemi dhe zemërohemi dhe duam të shtëmërohemi nga pak, Zot ti na falë. Amen. Dhe falja jote është dashurie madhe për ne, Zot Perëndim, adi dashur. O, Zot Perëndim, nuk e di sot kam shumë falënderim për ty, kam shumë zjarr për ty. Amen. Duke ardhur këtu sot kam madhuruar gjithë rrugën. Dhe falënderit për jetën, falënderit për gabimet që më fal, falënderit për sytë e mi, Zot Perëndim, që shohin dritë. Dhe një pas herë, Zot Perëndim, kam thënë pse jam kështu. Po unë jam kështu se ti më zgjodhe. Ne ti më dhe zgjuarsi. Ti më dhe këtë mençuri, ti më dhe këtë dashuri. Dhe nuk dua ta ndroj më asnjë gjë tjetër në botë, sepse unë të dua, Zot, dhe ta adhuroj. Zot Perëndim, bekime ndërt mbi bijët e tu. Dhe na mëso, Zot, dhe na drejto, Zot, që të mbjellim parën tënde në çdo birë që kërkon fjalën tënde. Dhe thotë, Zot, që e bëra nga pa dituria, dhe të na falësh, o Zot, nëse ne nuk kemi përhapur fjalën tënde, dhe shumë njerëz nuk e dinë shumë gjëra, Zot Perëndim, sepse ne të kemi mbajtur vetëm për vete, jemi treguar egoist, dhe të lutem, Zot, hap ma mendjen, hap na zemrën, dhe na drejto me një drejtim të fuqishëm, që të gjithë i shpëtojmë, Zot Perëndim, që të ecim në rrugën tënde në dituri, në dritë, dhe jo në errësirë, Zot Perëndim. Faleminderit, Zot, që jemi mirë. Faleminderit, Zot, për gjithçka që ke dhënë. Faleminderit për gjithçka. Amen. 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 Dashur, faleminderit për sot që ti je këtu prezant, Zot Perëndim. Faleminderit për këtë takim, Zot. Faleminderit, Zot, që ti i foli flet që secilit, Zot. Faleminderit, Zot, që ti je mbush zemrën tonë, Zot, me pashën tënde, Zot, me prezencën tënde, Perëndim. Faleminderit që ne jemi të lirë në ty të ngazëllojmë, Zot, të të gëzojmë në ty, Zot. Faleminderit për këtë gëzim dhe për këtë pashë, Zot. Zot, ne bekojmë e pësot këtë muaj, Zot. Amen. Kjo është e djela e pare këtë muaj, Zot. Që ne mbi dhe me, Zot, nuk ishtë në emrin tonë, Zot, Perëndim. Dhe gjithë së bashku dhe bekojmë të gjithë këtë muaj dhe shdo shërbes që do bëhet këtë muaj. Shërbesat e fundjavës dhe shërbesat sa të gjatë javës, Zot. Amen. Se këtë prezencën tonë dhe në shdo të akim të alë. Ne lutemi, o Zot, që ti udhëheqësh dhe na drejtosh, o Perëndim. Ti të ecësh përpara nesh, o Zot. Lutemi për ëndra, për vizione nga ty, o Zot. Lutemi, o Zot, që ti të jesh fokusi, o Perëndim. Mos të shikojmë as majtë, as djathtë, o Zot, por fetën tek ty, o Perëndim. O Zot, sepse ti je shembulli më i përsosur. Çdo motër dhe për çdo vajzë që ndaj fjalën. Që, o Zot, ne ofrojmë standard shenjë. Falenderojmë, o Zot, që ti u rrjedhë në përmjet të fjallës, o Zot. O Zot, falenderit, o Zot, për këto burime, o Zot, që nëzirin u i të ëmbëllë, o Zot. Dhe rrjedhën nga burimi jotë, o Zot, kërësën nga froni jotë, o Perëndim. O Zot, ne bekojmë, o Zot, çdo motër dhe vëlla që ka lindur në këtë muaj. Amen. Ne bekojmë, o Zot, ditët e lindjes atyre, o Zot, dhe falenderit që ka ditë lindje, o Zot, dhe ty të pëlqeu, o Perëndim, që ti sillje, o Zot, në këtë kohë, o Zot, në këtë datë, o Perëndim, dhe për të afërmit tanë, o Zot, falenderojmë, o Perëndim.
që kanë lindur, që ti na ke bërë dhurat në këto kohë, Zot, në këto muaj, Perëndi. Dhe lutemi, o Zot, që falenderojmë për këta që të njohin ty, Perëndi, dhe lutemi që ti rrisësh në nivellet e tjera. Dhe mbi të gjitha me shpresën tënde, o Perëndi, që ti je Zoti që nuk do t'i lësh dhe do t'i vërtetësh asnjë gjë. Dhe për ata që nuk të njohin ty, o Zot, që janë të afërmit tanë, o Zot, ti të sillim para Thronit të Tij të mëshirës, o Zot, dhe lutemi për shpëtimin e shpirtrave të tyre, o Zot. Lutemi, o Zot, që drita jote të ndriçojë jetën e tyre, o Perëndi, dhe të jenë pjesë e mbretërisë tënde, o Zot. Në vendin më të sigurt të sjellim, o Zot, sepse nuk ka si ty, o Perëndi, secili nga ne mund të dëshmojë për këtë, o Zot, për besnikërinë tënde, o Zot, për gëzimin që kemi në ty, për paqen dhe për sigurinë e gjithë, o Zot. I bekuar qofsh, o Perëndi, nga përjetësia e shkuar në përjetësinë e ardhme, o Zot. Shpirti jonë të bekon ty, o Zot, dhe të lartëson. Në emrin e çmuar të Jezusit, unë lutem dhe them amen. Shkoj Perëndi, duam të bekojmë të gjithë ata që kanë lindur në këtë muaj të 11 të vitit, Zot, faleminderit që ti je Perëndi dhe nuk gënjen. Edhe të gjitha premtimet që ke folur në jetët e tyre, Zot, ti do t'i bësh që të jenë të dukshme. Zot, ne e bekojmë të muaj të 11 vitit, Zot, edhe faleminderit, o Zot, për durimin. Në njerë ne si shqiptari duam gjëra tak fak, por Zoti na çon në janar, në shkurt, në mars, në prill, në qershor, në korrik, në gusht, në shtator, edhe tani Zot në tetor, edhe tani kemi ardhur në nëntor. Zot faleminderit që ti na ke dhënë durim edhe i ke rritur në nivele të reja. Zot u bekoj jetën e tyre Zot, edhe bëj Zot që të shikojmë mrekullin. Unë lutem për dhurata shpirtërore edhe fizike, Zot. Lutem, Zot, që dhuratat e mira dhe të përsosura do të zbresin prej teja. Lutem, Zot, që hiri, favori, mëshira do t'i ndjekin. Dhe, Zot, faleminderit, Zot, i ka një fjalë. Edhe, Zot, atë që ta ka premtuar, ai do ta realizojë. Ai nuk është gënjeshtar. Që, Zot, faleminderit për çka i ke premtuar bindjet të tu, ti do t'ja japësh. Ai, Zot, faleminderit, Zot, që ti ke sjellë, Zot, për edhe për t'i njohur, për edhe për t'i bekuar në emrin e Jezusit. I bekojmë jetën e tyre, Zot, i bekojmë jetën e tyre, Zot, edhe Zot, çdo vit që do të kemi ditëlindje, duke filluar nga kjo ditëlindje, ti do t'i bësh dhurata të mrekullueshme. Surpriza të mrekullueshme. Edhe Zot ata do dëshmojnë që ti, Zot, je kaq i mirë. Në emrin tënd, Jezus, lutemi, edhe gjithë kisha ti nga ti duke thënë amen. Faleminderit Zotit për gjakun e kleshtit. Më pëlqeve shumë fjala që vlla Dritanin ndau sot me ne, që foli për dashurin. Edhe kjo dashuria ishte e gjitha inkurajuar nga vepra që Jezus Krishti bëri. Edhe faleminderit Zotit për gjitha shenjat e mrekullit që Perëndia bën. Unë dua që ne të gjithë të shtrim duart edhe të bekojmë në gjakun e Zotit. Në të gjithë e dim që kjo nuk është thjesht një verë, por është gjaku i Jezus Krishtit, që ka bërë kaq shumë ndryshime, që ka shëruar, që ka bërë mrekulli. Kështu që unë dua që ne të gjithë të bekojmë gjakun i Jezus Krishtit dhe ta marrim me përgjegjësi. Amen. Në emrin e Jezus Krishtit, Zot, faleminderit për gjakun tënd. Zot, bëje që ky gjaku që është derdhur në krysh, Zot, vërtet, Zot, të rikujtoj besimin me ty. Amen. Na falë, Zot, për çdo mëkat, edhe, Zot, ndërsa marrim gjakun tënd, Zot. Unë, Zot, dua që të ta adhurojmë, duke thirrur ti me prezencën e ti je këtu. Zot, e kur ti je këtu, Zot, gjëra të mrekullueshme ndodhin. Në emrin tënd, Jezus, bëj që ky gjaku i Jezus Krishtit të ri për të ri. Zot, kushdo që ka nevojë për shërim, me emrin e Jezus Krishtit i jep shërim. Kushdo, Zot, që është duke të besuar ty për gjëra të mëdha, Zot, bëje të mundur për ti, sepse kjo është besnidhja që ne bëjmë për ty, Zot. Zot, që të ashtu bekojmë dhe trupin tëmë, Zot. Bëj, Zot, që këtë trupë, Perëndi, le të jetë ai trupi që u thye në kryqë, Zot. Vetëm e vetëm për ne, Zot. Zot, kur
ne të gjithë të rasim i shenjt, i shenjt, sot. Haleluja. Edhe të gjithë ata flesht, bjen për para të e të hevi kurora. Na e Zot ne të rasim që ti e i shenjt, dhe në këtë shenjt të ri, Zot, ne duan të vendosemi dhe ne. Amen. Emrin të në tjesu slutemi, dhe ti o shpirit i shenjt, dhe ne të gjithemi. Amen. Ndërsa imi duke marë, unë duaj që gjevarire të me këndojmë një kom, sa të bëjmë gati. Amen, unë e para duaj shërim në emrin e Jezus Krishtit, të shumë që e marë, qa kun e Krishtit me dojnë. Shërim. Shërim total. Shërim. Amen. Gjatë në kjo për Krishtit. Dhe adorojnë përëndim. Të më bërë në të... Pa. Në mesner, Zoti Pove Pram. Ok. E aftu? Po, kitar nuk e di. Ka, ti vetë ka shumë se ai nuk e di. Papiri dia. Kur si po shkon shumë mirë. Po. Ah. Ja ti sotet. Gjithë më fani, më falni të bekuar sa gëzimër të adhuroni Zotin. Amen. Për dashurinë e Jezus Krishtit që na nxorri nga ju errësira e madhe. Dhe na nxorri në dritë. Dhe për të dritë, unë do eci dhe i kam premtuar Zotin që do të adhuroj, do të shërbej, ti në përësi. Amen. Në këtë vënd, ti Zotove.